Partia Demokratike zyrtarizon fitoren e Lulzim Bashës në zgjidhjet për kryetar brenda kësaj force politike të zhvilluara një ditë më parë. Jemin Gjana, kryetari i Komisionit të zgjidhjeve në Partinë Demokratike, tha se Basha mori 32.182 vota, me i diferencë më shumë se 20.000 vota ndaj ndjekësit më të afërt. Bazuar në të dhënat zyrtare të 76% verbaleve të futura në logaritje, të drejtë vote kanë pasur 75.067 antarë të Partisë Demokratike, nga të cilët 41.097 kanë votuar. Të pafleshme rezultuan 413 vota, ndërsa të fleshme 20.684 vota. Të ndara si pas kandidatve Kadilin e votuan 781 antar, Hargjimori 983, Sheja 6038 dhe Basha 32.882. Kështu Basha do të vijoj të jetë në krye të Partisë Demokratike.